Capítulo, peso ende, miratimi e comissionet. Che mi miratuar comissionet me tre antart ci përcaktoj në degët, e kemi miratuar në brom, ka sjell dy ditë të fundit listën e antarve për në komisione vetëm përfaqësuesi i kandidatit Lulzim Basha, përfaqësues të tre kandidatëve të tjerë, deri në brom nuk kanë sjell asnjë emër që do t'i përfaqësoj në 76 komisionet e votimit. Është zhvilluar mbrëm një diskutimi gjatë për të çështje, madje njëri nga kandidatët dhe përfaqësuesi i tij, nuk e di nëse me lejen e kandidatit apo me vendimin e tij personal, dorëzoi pardje bëhet fjalë për kandidatin Shehaj dhe për përfaqësuesin e tij zotin Kapri, që dorëzoi një listë të cilën pasi e verifikuam, rezulton të se askush prej tyre nuk ishte antar i Partisë Demokratike. Ja kam thënë mbrëm në mbledhje që është një listë bluff që është e papranueshme të bëhen lojrat kësaj natyre.